A e mbani mend mëngjesin e 17 shtatorit kur kuvendi votoi qeveri Rama 3 dhe miratoi programin që kryeministri premtoi të zbatoi 4 vitet e ardhshme? 40 faqe programi prezantuar si më i bukur i bërë ndonjëherë, edhe pse i shkruar me një gjuhë militanteske pas një lloj analize buxhetore, skenar të ardhurave dhe shpenzimeve publike pa plane investimesh të huaja asgjë. Megjithatë kryeministri premtoi se pas 4 vjetësh do hanim të gjithë me lugë floriri, por si i thon asaj fjalës, dita e mirë duket që në mëngjes. Të mahnitur nga gjevahiret që nxjerrin nga goja ministrat e këtij kabineti çdo ditë, tham të ulemi e të shohim me lapse letër si i ka punët kjo qeveri në vigjilje të 60 ditëve, se mbase e kuptojmë ne gabime begatia ka mbërritur në Shqipëri dhe ne se kemi kuptuar akoma. Për 4 vitet e ardhshme Rama me të vetët premtoi rritje me 4.5% të prodhimit të brendshëm bruto, ulje të borxhit në 60% dhe rritje të ardhurave me 20%. Këto si më kryesore dhe që zën vend seriozisht në ekonominë e një vendi. Po çfarë ka ndodhur këto 2 muaj? Rama prezantoi të parën agjensin për media dhe informim. Do të jetë një strukturë tërë shtetërore në varësi të kryeministrit që do të kontrollojë çdo gërm që do të bëhet publike. E dini si quhet ndryshe kjo? Centralizim dhe kontroll deri në qelizë çdo informacioni. Pra pas shkëlqimit në propagandë, plani i radhës i qeverisë Rama 3 është terri informativ. E gëzofshim krijimi i rrjetit të koordinatorëve antikorrupsion. Këta do të varen nga ministri i drejtësisë, nga ulësiu pra, dhe do të ketë nga një për çdo institucion buxhetor. Këta koordinatorët e ulësiut përveç pagave të majme do ruajnë administratën nga korrupsioni dhe do të denoncojnë çdo rast të zbuluar. Do ta denoncojnë tek ulësiu. Pas bilbilfryrësve erdhën të antikorruptuarit. Se si do ta zbulojnë korrupsionin këta e di Rama me të vetët, se ka institucione që merren me kontrollet vjetore të çdo veprimi apo mosveprimi të administratës, se ka gjykata e drejtësi punë madhe. Rama kërkon të ketë kontrollin. E gëzofshim edhe këtë. Kur të gjithë ankoheshin për motin e pazakon të kësaj vjeshte me syt nga qielli për një pikëshi, Rama dha lajmin e madh. Vitin tjetër ai do të lëshoj 2 satelit në hapësirë për të kontrolluar territorin shqiptar. Po këta nga dolën vallë. 2 satelit për Shqipërinë e vogël. Lideri suprem duket se nuk është mirë nga mendja. Mos ka filluar të ketë frikë nga UFO-t? Nga financat akoma askush nuk ka marrë guximin të thotë sa do të jetë fatura financiare e satelitëve, por ekspertët, ata që janë vërtet të fushës, kanë parashikuar një shpenzim prej 62 milion dollarësh. Ja i gëzofshim edhe satelitët. Pa i ardhur fundi ëndrrës me satelit, ministria e bujqësisë, njëra që vdes për lule shtrydhe, hodhi në ajër satelitin e vet. Do hapim, tha ajo, Akademinë e Barinjve. E mori e mira këtë punë, po me barinjt shpatën këta. Nëse ka një shtresë të popullsisë që nuk është ankuar asnjëherë, janë barinjt që kullosin baktit maleve. Për çka akademi fliste zonja? Vall, kush do i kulloste baktit deri kur të diplomoheshin barinjt? Pa u shuar ende boja e memeve në përrjedhjet sociale, ministria e luleshtrydheve doli të sqarohej. Daleni bre, tha ajo, se më keq kuptuat. Do u rregullojmë stanet barinjve, do u çojmë panele diellore. Po panelet për çfarë do i përdorin barinjt, vall? Kush e di, ndoshta për të ngrohur baktit para se ti mielin. I gëzofshim edhe panelet diellore në përstane. A thua mbaroj me kaq? Jo. 2 ditë më parë Edi Rama u mundua të bënte gallat në sallën e parlamentit, por ajo që u votua nuk fshihet dot. Do të merren edhe 700 milion euro borxh. Dhe e dini sa shkon borxhi publik i Shqipërisë? Plot 80.6% e prodhimit të brendshëm bruto. Sa kishte premtuar ta ulte Rama? Nëse Shqipëria nuk falimenton, ka thënë që do e ul. A mund të quhen këto 60 ditë të lavdishme të një qeverie me parametrat e propagandës pa diskutim që po? Ndërsa me mirëqenien e shqiptarëve 60 ditë zezat e Rama 3 përkthehen në mjerim. Tani lini më njan propagandën dhe shikoni. Papunësia ka arritur kulmin. 600.000 shqiptarë janë larguar nga Shqipëria gjatë kësaj qeverisje dhe studimet thonë se të ikurit janë familje kryesisht të shtresës së mesme që nuk shohin më shpresë në vendin e tyre. Kriza në arsim reflektohet në të tjerë të ikur, student dhe niveli i shkollave. Taksa progresive e këtyre 8 vjetëve sipas ekspertëve ka rritur ndjeshëm pa barazi në shoqërinë shqiptare, ndërsa rritja me 25% e pagës bruto, siç ka premtuar qeveria Rama 3 deri në fund të mandatit, në fakt është një rritje reale me vetëm 7%, pasi sikur të supozojmë një inflacion vjetor 2%, vetëm rritja e çmimeve gryen pagën reale me 16%. Dhe kjo është për llogaritje e ekspertëve të ekonomisë, jo jona. E me që jemi te çmimet, bukën e keni vënë se i ka shkuar çmimi, po karburantit, po gazit, do rritet energjia, ka paralajmëruar këtë vjeshtë Edi Rama. Ja sa të hy dimri tamam dhe do të bëhet publike sa do i shkoj fatura. Si tha Rama kur mori pushtetin, prisni se s'keni parë gjë akoma, të drejt pas ka pasur. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u linë si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.